Lilitingu me talentin e saj të jashtëzakonshëm, u bë ikone e trupës së valeve të ansamblit popullor. Jo vetëm në Shqipëri, por edhe në botë, duke përfaqësuar më së miri gjithçka të bukur që ka figura e gruas shqiptare. Dinamizmin dhe energjinë e bukurisë fizike dhe shpirtërore, hijeshin dhe sharmin e rrallë. Me të drejtë është quajtur shtojzëvallja e skenës shqiptare, ajo që vallën popullore e skaliti me trupin e saj në zemrën e publikut shqiptar.